Haku i prindit është i madh. Allahu e ka radhit menjëherë mas hakut tina. Menjëherë mas hakut Allahut. Thot Allahu i lartësuar: "Wa idh qala Luqmanu li ibnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah." Dhe kur i tha Lukmani birit të tij, duke e këshilluar, o biri im, mos i bëj shirk Allahut. Inna shirka la dhulmun adhim. Vërtet shirku është zullum i madh. Wa wassayna al-insana bi walidayh. Dhe këshilluam e porositëm njeriun me prindërit e tij. Shiko, e radhiti porosinë për prindin menjëherë mas hakut tij, mas hakut Allahut. S'pari po thotë mos bë shirk, pastaj po thotë e porositëm njeriun me prindërit e tij. Hamalathu ummuhu wahnan ala wahn. E barti atë nëna vështirësi pas vështirësie. Wa fisaluhu fi amain. Dhe pastaj gjidhënia e tij në dy vite. Anishkur li wa li walidayka ilayya al-masir. Falënderom mu dhe prindërit e tu. Falënderom mu, pastaj prindërit e tu. Dhe te unë do të ktheheni. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm. E nëse ata përpiqen ty me të shti me bo shirk, për çka ti s'ke kurrfarë njohurie, fala tuti'huma, mos ju bind. Pra kur ata të thrasin me bo shirk, mos ju bind. Wa sahibhuma fi dunya ma'rufa, dhe shoqëroj ata në dunja me të mira. Andaj është fatkeqësi Ta shohësh një njeri që është fetar, falet, agjëron, ndërsa kur kthehet te nëna e tij, te babai i tij, ia ngrit zërin, nuk i buzëqesh. E gjen se morali i tij është nga moralet më të këqija. Ai nuk e ka kuptuar fenë tamam, siç duhet. Se Allahu thot udkhulu fi silmi kaffe, hyni në fe tërësisht. Ka thënë Sa'di në tefsir, në të gjitha ligjet e fesë, në të gjitha dispozitat e fesë. Madje disa kur ta këshillosh thot, lëre se ti nuk e njeh baban tim. Nuk e njeh ti nënën time. Mirë, ku je ti prej këtij ajeti ku thot Allahu, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm. Nëse ata përpiqen ty me të shti me bo shirk, për çka ti nuk e di e mos ju bind. Wa sahibhuma fi dunya ma'rufa dhe shoqnoj në dunja me të mira. A ka gjendje më të keqe se kjo? A ka gjendje më të keqe se ta kesh prindin thirrës për në kufër? Megjithatë, Allahu po na urdhëron mos ta dëgjojmë, mos t'i bindemi në, në, në atë të kotën në të cilën na, na thret dhe të vazhdojmë mirësjelljen ndaj tyre. Dhe të njëjtën kohë të vazhdojmë mirësjelljen ndaj tyre. Edhe prej këtu kanë thënë disa prej dietarëve që nuk lejohet bojkotimi i prindit, edhe nëse është kafir, edhe nëse është thirrës në kufër. Ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, "Al walidu awsatu abwab al janna." Fa in shi'ta fa adi' dhalika al bab aw ihfaz. Prindi është dera e mesme e xhenetit. Disa dietarë kanë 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 shpjeguar kanë thënë është për qëllim dera më e mirë e xhenetit. Fa in shi'ta fa adi' dhalika al bab. Andaj nëse don hupe këtë derë ose nëse don ruje. Kjo është kërcënim, jo sipas dëshirës. Transmeton Tirmidhiu dhe nga Abu Darda dhe hadithi është sahih. Andaj e lus Allahun të na fal mangësinë tonë kundrejt prindërve tanë dhe të na përmirësojë gjendjen tërësisht.